pasi qeveria Cipras mori voto besimin nga kuvendi grek. Tani është e hapur rruga për ratifikimin e marrëveshjes së Prespës. E njëjta të premtën do të hyjë në procedurë parlamentare. Këtë e njoftoi kreu i kuvendit grek Nikos Zvicus. Në fjalimin para deputetëve, kryeministri grek tha se marrëveshja për emrin nuk është as pak e dëmshme për Greqinë dhe se në notën e protokollit të dërguar nga Ministria për Punë të Jashtme e Maqedonisë është sqaruar qartë çështja e identitetit dhe gjuhës maqedonase. Termi kompësia i referohet vetëm kompësisë dhe nuk përcakton ose paragjikon çështjen e shtetësisë së Maqedonisë së Veriut, ndërsa gjuha zyrtare, siç thuhet në marrëveshje, është e njohur nga Organizata e Kombeve të Bashkuara dhe i përket grupit të gjuhëve slavo-jugore, deklaroi Alexis Tsipras, kryeministri i Greqisë. Vot besimin e qeverisë kreu opozitës greke Kyriakos Mitsotakis e quajti vot për qeverinë rebele. A i porositi pushtetin që të mos tentoj të bëj hapa të fshehur për të kaluar marrëveshjen e Prespës në komisionin AM në parlament. Harojeni procedurat e shpejta dhe procedurat e fshehura për të shkuar për te marrëveshjes së dëmshme të Prespës dhe mos mendoni të bëni ndryshime në përbërjen e komisioneve parlamentare me ata që keq përdorin forcat e vërteta të grupeve parlamentare, deklaroi Kyriakos Mitsotakis, kryetari i Demokracisë së Re. Pas vot besimit, vëmendje e posaçme i kushtohet partisë Potami. Përfaqësuesit e saj pritet të vendosin nëse do të mbështesin apo jo marrëveshjen në kuvend. Nën kryetari i Potamit, Yorgos Mavratos, ka dhënë sinjale pozitive duke u cilësuar si pozitive sqarimet e dhëna në protokollin e dorëzuar nga Ministria për Punë të Jashtme e Maqedonisë. Ai hodhi poshtë zërat se partia që përfaqëson është nën presion nga jashtë.